Zëri mrekullueshëm i teftatash kokoçës është tashmë një trashëgimi e çmuar e kulturës sonë. Regjistrimet në disqe të këngëve lirike qytetare të Teftës u bën emblematike dhe u ndërturën me shpirtin e përbashkët shqiptar si pjesë e ndjesisë, qenies dhe krenarisë. Dhe pse kanë kaluar 70 vjet që janë largimi sopranos, shqiptarët e përjetojnë atë që ajo bëri me zërin e saj si një ngjarje të lumtur dhe të jashtëzakonshme. Zëri i saj me timbër të kulluar zotron një hapësirë të vetën tingëlluese brenda kozmosit shqiptar. Ajo regjistroi në Itali 42 këngë mes viteve 1937 dhe 1942, pasi mësoi se vuante nga kanceri. Fotografitë papublikuara më parë, të ruajtura në familje, tregojnë shumë më tepër se sa thjesht për trashëgiminë profesionale të Teftës. Në këtë publikim të djalit të saj Eno Koço tregohet jo vetëm karriera si këngëtare, por ilustrohet jeta e saj në shumë aspekte. Duke ndarë me ne mjaft momente jetësore si studente, bi, kolege, mike, grua dhe nën. Artistja dallon dhe për korrektësinë e saj në shkrim. Ajo i ka ruajtur për një kohë të gjatë të gjitha tekstet e këngëve. Shumë prej tyre i ka shkruar poeti i madh Lazgush Poradeci, ku Eno Koço tregon se këtë punë poeti e ka bërë falas për shkak se Tefta do i jepte fuqi vargjeve të tij.